U aprezentojmë audiolibrin e radhës Fragmente nga jeta e sahabeve, shkruar nga Dr. Abdurrahman Rafet El Basha. Me emrin e Allahut, mirëbërësit e mëshiruesit, o Zoti madhërishëm, unë i desha sahabët e pejgamberit tënd, Muhammedit a.s. me një dashuri të qeltërt e të sinqert. Andaj, ma afro pranë cilit do prej tyre në ditën e lahtarisë madhe, në ditën e gjykimit, me që ti, o i gjithë mëshirshëm, e di se ata nuk i desha për asgjë tjetër, përveç për hirë të dashurisë madhe ndaj teje. Abdurrahman Rafet El Basha. Abdurrahman ibn Affi, Allahu të bekoft e të begatoft në atë që ka sole, dhe Allahu të bekoft e të begatoft në atë që ka ndale për familjen tënde, nga duaja e pejgamberit a.s. për të. Ky është njëri prej te të parve që përqafuan fejnë islame, njëri prej të dhjetve të përgëzuar me gjenet, njëri prej gjashtë sahabve që morën pjesë në konsultim në ditën e zgjedhjes së halifës së muslimanve pas vdekjes së Omerit radiallahu anhu, dhe njëri prej atyre që jepnin fetfa shpjegime në Medin e i dërguar i Allahut ende i gjallë në mesin e muslimanëve. Para shpalljes në kohën e injorancës, quhej Abd Amrin, e pasi që përqafoi fenë islame, pejgamberi a.s. e quajte Abdurrahman. Ky pra është Abdurrahman ibn Affi radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Fenë islame e pranoi vetëm 2 ditë pas Ebu Bekrit radiallahu anhu, dhe pak para se të hyj, i dërguari i Allahu Gjeleshanhu në shtëpin e Arkamit. I përjetoj mundimet dhe torturat më të mdha, vetëm për hir të fjales Allahot, ashtu si që përjetuan edhe muslimanët e par, por ishte i qëndrueshëm, duroj dhe nuk u likshtua, sepse ishte i sinqert në besimin e ti. Pas të gjitha këtyre peripecive, u detirua të shpërngulet në Abisni, së bashku me shumë musliman të tjerë, vetëm që ta ruaj fenë dhe fjalën e Allahut Gjeleshanhu. E pasi që të dërguarit a.s. i u lejua hijreti në Medin, ishte në grupin e muhaxhirëve të parë që u shpërngulën atje. Kur pejgamberi a.s. filloi t'i vëllazëroj muhaxhirët Mekasit dhe ensarët Medinasit, atë e vëllazëroj me Sad ibn Ebi Rebian radiallahu anhu. Pas disa kohë, Sadi i tha Abdurrahman ibn Affit: o vëllau im, unë jam ndër më të pasurit e Medinas, i kam 2 baqe, urdhëro e shiko si cila po të pëlqen dhe merre. Abdurrahmani i tha vëllau të vet: Allahu të dhash bereqet e të begatoft në pasurin tënde, por të lutem ma dëfto tregun më të afërt. Ai filloi të tregtoj, të shes, të blej, të fitoj dhe të ashtoj pasurin. Pas një kohë të shkurtër e përgatiti mehrin, dhuratën e nusëris, u martua dhe i kënaqur e i disponuar, shkoi te pejgamberi a.s. Ç'kemi të re? E pyeti pejgamberi a.s. U martova, tha Abdurrahmani. E çka i dhurove bashkëshortës nga mehri? E pyeti prap Resulullahi. I dhurova peshën e 5 dërhemve të arit, ja ktheu ai.
Atëherë, pejgamberi aleyhisselam u lut për të duke thënë, Allahu të begatoft në pasurin tënde. Prej ati momenti, thot Abdurrahman ibn Affi, mu hapën dyert e të mirave të kësaj bote, sa që ma merte mendja se gjdo guri po të angritja nga vendi i vetë të të gjeja nën të arë ose argjent. Në luftën e Bedrit, Abdurrahman ibn Affi luftoj me një heroizëm të rral e trimri të pashoqe, duke mbytur njërin prej armiqve më të mdhenjë të islamit, Umejr ibn Uthman ibn Kab et Temijion, e në luftën e Uhudit qëndroj i paepur dhe i paluhatshëm në qastet më të vështira. Atëherë, kur filloj të dridhet trollin në këmb muslimanve dhe as nuk u tund e as nuk u friksua, kur disa filluan të ikin. Nga beteja doli me 20 e ca plag, disa prej të cilave ishin aq të thella sa që dora njeriut mund të hynte në to. Mirë po, prapë se prapë, gjihadi i ti luftarak ishte i vogël në krahasim me gjihadin e ti në pasuri. Një ditë prej ditësh, pejgamberi aleyhisselam dëshironte ta përgatiste një ekspedit luftarake dhe i u drejtua sahabëve me fjalët. Urdhëroni, jepni diçka nga pasuria, sepse duam të dërgojmë një ekspedit kundër armiqve. Atëherë, Abdurrahman ibn Affi nxitoi me të shpejt në shtëpinë e tij dhe kur u kthye, tha: O i dërguar i Zotit, kam me vete 4.000 dirhem, 2.000 po jap në rrugën e Allahut, e 2.000 po alë fëmijëve të mi, familjes sime. Allahu të bekoft e të begatoft në atë çka solle, dhe Allahu të bekoft e të begatoft në atë çka ndale për familjen tënde. Ja ktheju pejgamberi aleyhisselam. Gjatë luftës të Tebukut, e cila është lufta e fundit në të cilën luftoi dhe mori pjesë Muhamedi aleyhisselam, ndihej nevojë e madhe për njerëz dhe për pasuri në përgatitjen e ushtrisë muslimane. Në anën tjetër, ushtria romake ishte numerikisht shumë më e madhe dhe më e përgatitur në armatim në krahasim me ushtrinë muslimane. Atë vit në Medinë mbretëronte thatësi e madhe, e rruga deri në Tebuk ishte shumë e gjatë. Rezervat e ushqimit ishin të pakta, e ndihej mungesë e madhe edhe në kafshët bartëse. Një grup besimtarësh, të cilve u digjej e përvlohej zemra nga dëshpërimi për shkak të pamundësisë së shkuarjes në luft, sepse nuk ishte deve të mjaftueshme për t'i bartur të gjithë deri në Tebuk, shkuan te pejgamberi aleyhisselam duke e lutur me lot në sy që t'u gjej edhe atyre ndë një vend. Mirë po, i dërguari i Allahut me keqardhjen më të madhe u detyrua t'i refuzoj. Ata të dëshpëruar e me sy të përlotur filluan të kthehen duke qarë e dënesër me ngashërim, sa që i quajtën të përlotorit, kurse ushtrin e thërën ushtria e vështirësis. Kur e pa këtë sken rënqethëse e të prekshme, Muhamedi aleyhisselam i urdhëroi shokët e vetë që ta hapin zemrën dhe të japin në rrugën e Allahut atë çka kanë mundësi. Muslimanët me nxitim jo përgjegjën thirrjes së Resulullahut, e ndër të parët, si zakonisht, Abdurrahman ibn Affi, i cili dihmoj ushtrin muslimane me 200 ok ari, sa që Omeri radiallahu anhu i tha pejgamberit aleyhisselam: Më duket se Abdurrahmani ka bërë mëkat në këtë rast, sepse familjes së tij
nuk i ka lën asgjë. Atëherë, pejgamberi alayhiselam i u drejtua Abdurrahman ibn Affit duke i thënë: "A le diçka për familjen tënde, o Abdurrahman?" "Po," i ja ktheu ai. "E lash më shumë se sa që kishin." "Sa dhe çka?" e pyeti prap i dërguari alayhiselam. "Atë që u ka premtuar Allahu xhaleshanehu dhe i dërguari i tij, nga furnizimi të mirat dhe shpërblimet," tha Abdurrahman ibn Affi. Ushtria vazhdoi rrugën për në Tebuk dhe këtu Allahu xhaleshanehu e nderoi dhe e fisnikëroi Abdurrahman ibn Affin me një nder me të cilën nuk u nderua e as nuk u fisnikërua askush prej muslimanëve. Kishte hyrë koha e namazit e i dërkuari alayhiselam nuk ishte aty pari në ato qaste. Atëherë Abdurrahmani doli imam i muslimanëve në namaz. Pak para se të përfundoi recitatja e parë, arriti i dërguari alayhiselam dhe u lidh në namaz pas tij. A thua, a mund të ketë nder dhe vlerë më të madhe se sa dikush të bëhet imam i krijesës më të vlefshme, imamit të gjithë pejgamberve, imam i Muhammedit alayhiselam? Pasi që kaloi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam në ahiret pranë mëshirës së lartë hyjnore të Allahut xhaleshanehu, Abdurrahman ibn Affi u vu në shërbim dhe përkujdesje të nënave të besimtarëve. Cilësitë e larta morale dhe veprat e tij fisnike bën që nënat e besimtarëve të kenë besim në të. Prej mirësive të ti ndaj muslimanve e në veçanti ndaj nënave të besimtarve, përmend se kishte shitur një pjesë të tokës për 40.000 dinar dhe tër këtë pasuri u andau fisit Benu Zehre, fisit të Eminës, nënës së pejgamberit alayhiselam, të varfërve, muhaxhirve dhe grave të pejgamberit alayhiselam. Kur i dërgoi pjesën që i kishte takuar Aishës radiallahu anhu, ajo pyeti: "Kush i dërgoi tër këto të holla?" Abdurrahman ibn Affi i than. Atëher ajo tha: "Ka thënë pejgamberi alayhiselam, pas meje askush nuk do të bëj mirësi ndaj jush, për pas durimtarve." Duaja e pejgamberit alayhiselam për Abdurrahman ibn Affin, që Allahu t'ia begatoj pasurinë e tij, e përcolli gjatë tërë jetës, derisa u bë më i pasuri ndër sahabët. Tregtia e tij sa vinte e shtohej. Karvanet e tij shkonin e vinin pa ndërprerje, duke bartur me vete grur, miell, vaj, enë, rroba, erëra, parfume dhe çkado që ndihej nevojë për të, ndër banorët e Medinës. Një ditë arriti në Medinë karvani i Abdurrahman ibn Affit me 700 deve. Po, 700 deve, të cilat bartnin ushqim, veshmbathje dhe gjësende të ndryshme. Me të hyrë në Medinë nga zhurmat e gëzimit, duke se edhe toka po dridhet. "Ç'është kjo zhurmë?" pyeti Aisha radiallahu anhu. "Është karvani i Abdurrahman ibn Affit me 700 e sa deve, të cilat bartin ushqim," i than. "Zoti e begatoft në atë që i ka dhënë prej të mirave të kësaj bote," tha Aisha radiallahu anhu, "por të mirat e ti në ahiret janë edhe më të mëdha. E kam dëgjuar të dërguarin alayhiselam duke thënë: Abdurrahman ibn Affi do të hyj në xhenet gjunjazi." Ky lajm përgëzues nga nëna besimtarve Aisha radiallahu anhu
i arriti me një herë në vesh Abdurrahmanit. Madje edhe para se të ulen devet e të pushojnë, shkoj vrap tek ajo dhe i mallëngjyer nga ndjenjat e emocionet që ja kishin përshkruar tër trupin e ti, tha: "Oj nën, a vërtet e ke dëgjuar këtë nga i dërguari i Allahut?" "Po", ja ktheu ajo. Atëherë Abdurrahman ibn Afi, nga gëzimi i papërshkrueshëm, tha: "Sikur të kisha mundësi të zgjedhja, do të hyja në xhenet këmbë, por dëshmoj nën se ky karvan me tër atë që ka nga devet, ushqimi dhe veshmbathja, prej këti momenti janë dhurat për të varfrit, vetëm për hir të Allahut Gjeleshanahu." Prej asaj dite që mori lajmin për gëzuas, Abdurrahmanit i ndriçoj fityra me një nur hirësie. Filloj edhe më shumë të shpëndaj pasuri për të varfrit, me të gjathën dhe me të majtën, fshehurazi e haptazi. Shpëndau në emër të sadakas 40.000 dirhem argjend, e me njëherë pas tyre 40.000 dinar ar. Nuk vonoj shumë, e shpëndau edhe 200 ok ari. Intihmoj luftëtarët në rrugën e Allahot me 500 kuaj dhe 1500 deve. Para se t'i vi momenti i vdekjes, liroj shumë robër të ti. La porosi që çdo luftëtari të betejës së Bedrit t'i jepen nga 400 dinar ari, e atë bot prej tyre ende ishin 100 të gjallë. Pastaj la amanet që çdo nëne të besimtarve t'i ndahet nga një pjesë e konsideruashme e pasurisë, sa që Aisha radiallahu anhu lutej shpeshherë për të dhe thoshte: "Allahu i ashtoft etjen me ujët e krojeve të xhenetit, selsebil." Pas tër kësaj, familjes së vet i la trashëgim pasuri që nuk mund as të numrohej. Prej tyre, 1.000 deve, 100 kuaj dhe 3.000 krer dele. Trashëgimtarve të ti u la ari dhe argjend të shumt, sa që duart e atyre që ndanin filluan të lodhen. E tër kjo ishte fryt i duas së pejgamberit alayhi salam për të, që Zoti t'i ashtoj dhe bekoj pasurinë e tij. Mirpo, edhe përkundër tër kësaj pasurie të madhe, kjo as pak nuk e luhati e as nuk e ndryshoi Abdurrahman ibn Affin nga qëndrimet e tij, saqë njerëzit nuk mund të dalonin atë në mesin e shërbëtorve të vetë. Një dit, derisa agjeronte, për iftar i asollën ca ushqime. E shikoj atë me buzë në vaj dhe tha: "Kur u vra Mushab ibn Umeri, i cili ishte njeri më i mirë se unë, nuk mund të gjenin qefin të mjaftueshëm për të ambuluar. Kur i ambulonim kokën, i zbuloheshin këmbët, e kur i ambulonim këmbët, i zbulohej koka. Neve Allahu na furnizoj me të mirat e ti në këtë dynja, prandaj, po kam frikë se mos shpërblimi ynë është shpejtuar, e s'do të kemi asgjë për botën e ardhshme." Pas kësaj, filloj të qaj e të dënes me ngashërim, derisa u tha dhe u ter ushqimi. I lumi Abdurrahman i bën Affi me 1.000 lumturi, e përgëzoj me xhenet bartës i fundit i shpalljes hyjnore, Muhamedi a.s. Në përcjelljen e fundit, xhenazën i aparti daja i pejgamberit a.s. Sad ibn Ebi Vekasi. Namazin e xhenazës i afali pronari i dy dritave, Osmani radiallahu anhu, kurse prej ti i fundit unda Aliu radiallahu anhu me fjalet: "Allahu të më shiroft, e arrite dlirësin e kësaj feje para se të fillojnë
përçarjet dhe nga tërësat.